asa duhet luftën në Kosovë. Zënë Ramiqë, shumë detaj interesant të këto që po thoni, po me qenë se kohën e kemi pak kufizuar, dhe duhet të kaloj pak edhe tek çështja e zbardhjes vrasjes së tij. Pra, sot e asaj dite, ende nuk dihen se kush janë autorët, ka pasur shumë dëshmitar që kanë treguar për momentin kritik, vrasje cilë ishte kryer në kryeqytetin shqiptar. Si e shihni faktin që nuk ka autor se përket se vrasje? Po tani në këtë situata dorë vrasësi është pak më pak i rëndësishëm sepse pak a shumë mund të spekulohet edhe të dihet kush është ose është kapur ose është likviduar ose është strehuar dikon. Mirë, po është e vërtetë që po në atë moment, në atë rrethona, në atë vend ku është vrarë Ahmet Krasniqi, përgjegjës kryesor është qeveria e Shqipërisë, domthonë shteti i Shqipërisë në veçanti shërbimi informativ i Shqipërisë. Ai e ka ditë e din kush është urdhërues dhe kush është vrasës i Ahmet Krasniqit. Po ja që nuk do ta zbardhin dhe kjo do të jetë në mëkatin e tyre. Zonë Ramiqë, faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë këtu në Infomagazin dhe që ndatë pak a shumë disa nga detajet, bashkëpunimin dhe rolin që zonë Krasniqi kishte në periudhën e vitit 1998, kur ushtria shërimtare Kosovës dhe forcat armatosura vetë se po luftonin kërshi okupatorit serbë. Faleminderit shumë, nderuar. Faleminderit edhe juve. Dhe të ndërruar shikues, me këtë intervistë drejt për drejt, do të bëjmë një shkëputje publicitare për të rikthyer vetëm pas pak, si që informova, do të flasim se e përket zhvillimeve në kuvendin e Kosovës, ku sot pati një debat të gjatë se e përket themelimit të një komisioni hetimor lidhur me rezerva shtetërore. Por kolega Erbre Shpati nuk është me deputetët ka diskutuar vetëm për këtë temë, ka folur sigurisht edhe për zhvillime tjera aktuale politike në vend. Qëndroni me ne, kthehemi vetëm pas pak. Kalo rrugën tep dhe bëhu me njerë pjesë e lojës shpërbyese për të qenë një nga 200 klientët fitues.